Kina ka për cilë mesajin se përpjekjet e shëbaz për të penguar dhe kufizuar kryesisht prodhimin e qipave në fushën e teknologjisë, nuk do të ndarin zhvillimin e vendit për kundrazi, do të rrisin vendos shmërin e ti për të qenë inovativ dhe i vetë mjaftuashëm. Zëdhën se Ministrisë të jashme të kinës, Mao Ning, vlerësoj intervistën që kreu i shoqatës e industrisë të gjysme përquazve të shtetetet të bashkuara, John Nufler, ka bërë për Bloomberg, duke u shprehur se kina është tregu me i madhi gjysën përquazve Amerikanë të qipave dhe sa administratë Amerikanë dëshiron të hynë në treg pavarësirë shqetsimeve të sigurisë komtare. Pre disa ko, shtetet e bashkuara kam forcuar kufit e tyre të konceptit të sigurisë komtare për të vazhduar hegemoninë e saj, keqë masat e saj të kontrolit të eksporteve dhe u drejtua në rrugën e kufizimit të eksporteve në kinë, tha Mao, e cila deklaroi, presionet dhe kufizimet ekonomike nuk mund të ndalin zhvillimin e Kinës. Ato vetëm rrisin vendosshmërinë për të qenë inovativ dhe të vetë mjaftueshëm. Mao vuri theksin se Kina është tregu më i madh në botë i gjysmë përçuesve dhe se shkëputja e lidhjeve ekonomike, ndërprerja e zinxhirëve furnizues dhe ndërprerja e funksionimit të tregut nuk do të jetë në interesin e asnjë pale, duke theksuar se SBA-ja po përpiqet të pengojë ose kufizojë jo vetëm Kinën, por edhe shumë vende në zhvillim, Mao deklaroj se Shëbaja dërshiron që t'u ahej zhvillimin dhe përparimin teknologjik, që është një e drejt e vendeve në zhvillim dhe t'imbaja ton në fund të zingjirit industrial. Ndër të tjera, Mao theksoj se Kina, duke ndar mundësit me vendet e tjera, është e hapur ndaj zhvillimit të përbashkët dhe në të njëtën një ko, do të mbroj interesat dhe të drejtat legjitime.